إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمداً عبده ورسوله. مدبردين فلندريمي إيتاكون فتم الله سبحانه وتعالى أتا فلندريم ذا فتم بريدي فالي ذنديم ككوين أتا تسيلين الله سبحانه وتعالى كالزور نكا سكوشتهم أتا تشى الله كهم نكا سكوشتهم të shmoj dhe deklaroj që vetëm Allahu, i vetëm dhe pashok, është ai që meriton adhurimin, dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'anin Kerim, Ja ayuha alladhina amanu taqu Allaha haqqa tuqatih, ولا تموتن الا وانتم مسلمون او ju të cilët keni besuar friksohuni Allahut një frikë të vërtetë dhe mos vdisni vetëm se duke qenë musliman. Gjithashtu thot Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'anin Kerim ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أيونيرز فريكسوني الله تكريوسي توي إتسيلي يوكا كريوار يومان يبدفت أفتما Ademi alayhi salam dhe prej ti krye bashkëshorten e tij Hawa dhe prej atyre të dyve krye shumbura e kra. Friksohuni Allahut me emrin e të cilit përbetoheni dhe ruani lidhjet tuaja fare fisnore se me të vërtet Allahu është mbi umbiqyrës. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'anin Kerim يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها تسلت كني بسور فريكسوهني الله ذفليستني فيال تدريتا Ju mundëson ju Allahu i lartësuar të veproni vepra të mira, e kush i bindet Allahut dhe të dërguarit të tij me të vërtetë që ka fituar një fitore të madhe. Amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فيالة ما يمير اش فيالة الله عز وجل أوزيمي ما يمير اش أوزيمي محمد صلى الله عليه وسلم ذي برات مدكشية يعني ريسيت نفي جدو ريسي اش بدعة ذي جدو بدعة اش نهومبية ذي جدو هومبية اش نزيار Ibad Allah, Robert Allahut, qëndrojmë në disa ajete kuranore për t'i medituar, për t'u ulëzuar me tonë jetën tonë, për t'kuptuar një nga çështjet kyçe të rrugëtimit të njeriut në këtë jetë. Pejgamberi alayhi salatu wassalam në çdo ditë xhuma në namazin e sabahut
falte në rekatin e parë me surën e sejdë dhe në rekatin e dytë me surën e linsan. Të dy këto sure fillonin me tregimin e fillimit të njeriut dhe fundi i njeriut dhe ndarja e këti njeriut, pra ndarja e njeriut në fundin e ti, farikun fil gjennati o farikun fil sajr. Ju të khilu me njëshahu fi rahmeti. Futë Allahu Azza wa Jalla në mëshirën e ti këta, o dhalimun e addalahum, ndërsa për zullum qarat ka përgatitur një ndëshkim të dhimshëm. Në të dy këto sura, Allahu Azza wa Jalla të regon fillimin dhe fundin, të cilat na të regojnë se ne në këtë jetë jemi rrugtar, ulltar, ashtu si që pejgamberi alejhi salatu wa selam në ka porositur, kun fit dunja ke enne ke gharibun, ji në dunja si të jesh një i huaj. O abiru se bilin, kun fit dunja ke enne ke gharibun, ji në dunja si të jesh një i huaj. O abiru se bilin, abiru se bilin është kalimtari. Në këtë hadith, për nga bëja lehi sëratu vë selam, në të regon se ne duhet të jemi si a i huaj. I huaj mund të qëndroj në një vend, sa që mund të marrë një shtëpimi që ra dhe të punoj. Më pas, për nga bëja lehi sëratu vë selam, ka shtuar në fjallën e ti, me të lidhën e hu, e cila këtu në këtë hadith ka kuptimin belë. Jo kështu, por kështu. Duke anulluar të parën dhe duke futur në fuqi të dytën, që do të thotë, e para nuk u tha më kot, por për tërguar jo vetëm të jesh si një i huaj, por madje të jesh si një kalimtar. Bel, abiru se bilin. Jiti në të jetë si një jabanji i huaj, i cili është në një zonë banimi. Ma dje më shumë se sa kaq, abiru se bilin një kalimtar, se kështu është realiteti i kësa jetë. Dhe jetët që kemi nevoj, dhe nevoj njëriut është e madhe për meditimin e gjithë libit Allah subhana wa ta'ala, a jetët dhe cilat që ndrojmë sot, shfjara Allahut Azza wa Jalla në surën Yunus, në të cilën në të regon, ala inna eulia Allahi, la khaufun alehim, wa lahum jahzenun, lahumul bushra fil hajati dunja, wa fil akhira. Në këta jetë kërë anonë, Allahu Azza wa Jalla, të regon, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa lahum yahzanun. Miqtë e Allahut, të dashurit e Allahut nuk kanë as frikë e as pikëllim në këtë jetë. Kjo jeta e cila e cekëm më parë, në të cilën njeriu është në të kalimtar, ose ulëzohet të jetë si një kalimtar. Allahu Azza wa Jalla ka caktuar që një grup nga ta njerës që vinë dhe largohen nga kjo jetë të jenë miqtë e të dashurit e Allahu Azza wa Jalla. Pikërisht për këtë, Allahu thotë në Kur'anin Kerim, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhira la tabdila li kalimatillah. Me të vërtet miqt dhe të dashurit e Allahut, eulia shumë si i fjalës wali, ai që është wali i Allahut do thotë i dashur dhe është nën kujdesin dhe mbrojtjen e veçantë. Se
E gjithë masa njërzore është në mbrojtje në Allah, mbrojtje e përgjithshme. Po këtu bëhet fjalë për mbrojtjen e veçantë. Ela inna awliya Allahi, të dashurit e Allahut, me miqtë e tij, janë në mbrojtje nga Allahu Azza wa Jall, dhe pikërisht kanë merituar këtë emër, pra ja ka dhënë Allahu Azza wa Jall këtë mirësi, dhe thot la khawfun alehim, nuk ka frikë për ta. Frika për atë çka vjen në të ardhmen. La khawfun alehim. E ardhmja e tyre nuk është e frikshme. Wala hum yahzanun, e as për të shkuar nuk pikëllohen, pra nuk kanë pikëllim e as frikë. Pikëllimi është pjesë e cila i referohet të shkuarës. Sepse këta njerëz, të cilët janë cilësuar euliaullah, miqtë e Allahut, të dashurit e Allahut, të cilët janë në mbrojtjen e veçantë nga Allahu Azza wa Jall, e mbushin jetën e tyre, kohën e tyre me punë të mira. Dhe natyrisht nuk kanë pse të pikëllohen për të shkuarën e cila është e tëra e bukur. Dhe nëse në të ka diçka jo të bukur, e pasojnë me pendim dhe kthim tek Allahu Azza wa Jall. Dhe kjo bën që e shkuara të fshihet nëse kanë atë pjesë jo të mira. E duke qenë të tillë, duke arritur këtë nivel afër të afrimiteti me Allahun Azza wa Jall në adhurim, la khawfun alehim, s'ka frikë për këta njerëz në të ardhmen. Këto të cilët janë euliaullah, miqtë dhe të dashurit e Allahut, cilët janë? Elledhina amanu, janë besimtarët. Po kanu jetë të kun, besimtarët të cilët bëjnë kujdes në jetën e tyre. Kanu jetë të kun, bëjnë kujdes, ruhen nga bërja dhe rënja në vepra të cilët hidrojnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Bëjnë penges mes tyre dhe ndëshkimit e hidërimit të Allahut Azza wa Jall, kanu yattaqun. Këta njerëz, përderisa nuk ka frikë, dhe mungesa e frikës është siguri, dhe nuk ka pikëllim për ta, mungesa e pikëllimit është lumturi. Këto janë dy gjërat që më shumë të njerëzit kërkojnë në jetën e tyre. Por janë ndarë njerëzit në kërkimin e kësaj gjëre në grupe të ndryshme. Të vetmit që kanë arritur këtë qëllim, synim në jetën e tyre, janë euliaullah, miqtë e të dashurit e Allahut, elledhina amanu, janë besimtarët që bëjnë kujdes, jo thjesht deklarojnë besimin, por deklarojnë besimin dhe punojnë me të, kujdesen për besimin e tyre. Për këtë, për këtë kategori njerëzish, lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Për këta njerëz ka bushra, përgëzim. Bushra do thot përgëzim. Ka përgëzim për këta njerëz fil hayatid dunya, në jetën e kësaj bote. Dashuria që bën Allahu Azza wa Jall në zemrat e besimtarëve për njëri tjetrin. Ëndrat e bukura, të mira, përgëzuese, për të cilat nga ka të reguar pejgamberi alayhi salatu wa salam, të cilat i sheh njeriu besimtar ose i shikon atij. Dhe në momentet e vdekjes të agonisë, melaiket e Allahut Azza wa Jall zbresin dhe i përgëzojnë këta njerëz besimtar. Lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Dhe në akhiret kanë përgëzim. Në momentin që futen në varë dhe fillon jeta e barzakhut, ka për këta njerëz përgëzim. U bëhen varrat e tyre kopshte, nga kopshtet e xhennetit. Hapët një dritë shikimi, hapësirë shikimi, në të cilën shohin vendin e tyre në xhennetin Allahu Azza wa Jall.
La tebdile li kelimatillah. Këtu duhet të qëndrojmë, nuk ka ndryshim. Asgjë nuk e ndryshon fjalën e Allahut Azza wa Jall. Premtimi i Allahut nuk ndryshon. Duhet të jesh i bindur për këtë. Wa man asdaqu min Allahi haditha. E kush është më i sinqertë se Allahu Azza wa Jall? Askush. Allahu Azza wa Jall e mban premtimin e tij. Dhe këto fjalë të thëna janë të pandryshueshme. E gjithë çështja është si të bësh nga ata që Allahu Azza wa Jall i don dhe i ka cilësuar awliya. ولا يزال عبدي يتقرب الي بالنوافل حتى احبه. Dhe nga format që ty të mundsohet një gjë e tillë është ajo që Allahu Azza wa Jall na ka treguar në hadithin kudisi dhe vazhdon robi im të afrohet drejt meje derisa unë me nafile, me vepra vullnetare, hatta uhibbe, derisa unë ta dua atë. E kur ta dua, fe idha ahbabtuhu, kur ky njeri të ketë arritur mirësi nga Allahu Azza wa Jall, të jetë i dashur i Allahu subhanahu wa ta'ala, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih. Do të jem dëgjimi i tij me të cilin ai dëgjon. Do t'i japi Allahu Azza wa Jall sukses. Do ta shohësh se veshi jot nuk do dëgjoj gjëra jo të mira. Ta run Allahu dëgjimin. Wa basarahu alladhi yubsiru bih. Ta run Allahu shikimin. Do të jem shikimi i tij me të cilin ai shikon. Wa yaduhu allati yabtishu biha. Dhe dora e ti me të cilin a i vepron. Dhe këmba e ti me të cilin a i hesen. Do të kjo njeri do tjetë i tëri në tër veprimet e ti, i sukses shumë, i mbrojtur. Se njeri nuk ja rikë to me forcët e veta, me ato që ka njësit i thënë me vetë besim. Ne kemi mbështetjen të këllama sogjen, jo mbështetjen të këvetja. Vetë besim shumë njerëz e përdorin dhe ndoshta në subkonsciencën e tyre kanë për qëllim vlerësimin e mirësive që Allahu i ka dhënë, gjë për të cilën pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka ndaluar që njeriu ta zhvlerësojë vetë veten e tij. La yahqiran ahadukum nafsuhu, askush prej jush mos ta zhvlerësojë veten e tij. Pra, se çfarë mund Allahu Azza wa Jall ti mundësoj këtij njeriu për të bërë? Kjo është diçka tjetër dhe ato çka mban kuptimi i fjalës vetbesim, të besosh në vetveten tënde se ti e bën këtë. Besimtari nuk e kupton këtë dhe nuk e përdor këtë në këtë formë, por ka mbështetjen tek Allahu Azza wa Jall, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. E çdo mirësi që ju e keni nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Të ulzohet dëgjimi, të ulzohet shikimi, të ulzohet veprimi, të ulzohet ecja, je i sukseshëm në zgjedhjet, në veprimet, në vendimet, në rrugtimet. Ecën me dritë nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Përse? Se ke arritur përsëri mirësi nga Allahu Azza wa Jall dhe mundësi prej ti të bësh waliyun lillah, i dashtur i Allahu subhanahu wa ta'ala. E kur të bësh i dashtur i Allahu Azza wa Jall, asgjë për këtë njeri nuk është e vështirë në këtë jetë të njëtën tjetër. Sepse Allahu Azza wa Jall e ka mbrojtës me një mbrojtje të veçantë për këtë njeri, jo vetëm në të tashmën, por në të ardhmën në një siguri absolute, dhe për të shkuarën të ndjej një lumturi që t'ja ndjej kënaqësinë e saj, alladhina amanu wa kanu yattaqun, të cilën e realizojnë besimtarët që kujdesen për besimin e tyre. Thank you.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Falenderimi i takon Allahu subhanahu wa ta'ala i cili na udhëzoi ne në këtë rrugë. Nëse Allahu azza wa jall nuk do të na udhëzonte ne në këtë rrugë, askush tjetër përveç tij subhanahu wa ta'ala nuk do të na udhëzonte ne në këtë rrugë. Ajetet e të tjera kuranore në kuptimin e ajeteve që thamë më parë, të tilla janë ajetet në surën Fussilat, në të cilat Allah subhanahu wa ta'ala thot innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم نزلا من غفور رحيم الله عز وجل ثوتنا كتو آيات القرآنورة كبتيمي إيدة سيلا وأشت إن الذين قالوا بدردين أطاعت سيلا الثوم ربنا الله Zoti jonë është Allahu. I adhuruar jonë është Allahu. Thumë istaqamu, më pas mbi këtë bazë, mbi këtë deklaratë, udhëzohen, punojnë. Nuk janë thjesht fjalë të thëna, janë fjalë të cilat kërkojnë punë, pasim, vepra, mundim. Thumë istaqamu, më pas udhëzohen në këtë deklarat besimi. Qalu rabbun Allahu thumma istaqamu, thon i adhuruar jon është Allahu dhe më pas ulzohen mbi bazën e kësaj deklarate. Tatanazzalu alayhimul malaika. Këta njerëz që kanë arritur këtë gjë. Ajet kuranor i cili i ngjan porosisë së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilën ja tha sahabiut kur i kërkoi kulli fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ba'dak, më thuaj mua një fjalë në islam që pas tejet mos të kem nevojë të pyes për të askën. I tha pejgamberi alaihi salatu wasalam قل آمنت بالله ثم استقم ثواي بسوا الله اوزوه نكت دكلارات بسيمي كرش كبتيمي اي نيت نكت آيات كرانور اتا نيرس تنسلت دكلاروين سي ادروار اي تيره اي ويتم دي باشوك është Allahu subhanahu wa ta'ala khaliku kulli shej, kryosi i gjithçkaje. Këtyre njerëzve të të nëzëllu alejhimul melaike, i zbresin melaiket në momentet e agonis, dhe tonë disa nga melaiket të të nëzëllu alejhimul melaike, shkojnë dhe vinë melaiket në momentet që kë njeri i jep shpirt në momentet e agonis për ta përgëzuar. Ella të khafu, mos ki frik, se kërësoria që kërësot të kënjesit është frika, frika nga vdekja, se u duket se është fundi dhe shprehen në banesën e ti të fundit shprehje mos besimi. I të avarit është jetë kalimtare, më pas është rinjallja dhe jeta e përhershme, imma ila lë gjenneti wa imma ila lë nari, ose në gjennet ose në zjarë. Nuk është banesa e fundit. Alla të khafu, mos kini frik, se armia për besimtarin është dëmturi pa fund, pa shkëputje. Lahumul bushra, kanë përgëzim. Alla të khafu, mos kini frik, se armja është siguri për ty. Këtë
Këtë lajmë, këtë mishte e ke nga Allahu. Ja thonë me lajket, njëriju të besimtar në momentet e vdekjes. Alla të khafu. Mos kini frik. Dhe nuk ka për to pikëllim. Alla të hzenu. Mos u pikëllo për të shkuarën. E shkuar edhe armje, e gjitha është në dorën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Disa njerëz në momentet e vdekjes qajnë se ku do lejnë fëmijët. Omar ibn Abdul Aziz, një nga drejtuesit e drejtë islam, në momentet e vdekjes, tha adkhilu alejja euladi, futini të gjithë fëmijët tek unë, tek doma, ku qëndronë dhe për të kuruar. Se vdi që i helmuar, si që tjetë historia ti, radiallahu ta'ala anhu. 18 fëmi dhe tërgojnë shkruësit e kësaj historie, asë njëri prej tyre nuk kishte arritur moshën modhore. Dhe i thatë duke u drejtuar, nëse ju jeni të dërvotëshëm, salihun, nuk kam marak për ju pas vdekjes, sepse Allahu thotë të Kur'anin Karim, Wallahu je të vëllë salihin. Allahu Azza wa Jall i merë në kujdes të veçan njerëzit e dërvotëshëm. E nëse ju nuk jeni të tijim, s'kam se të bregosem se nuk ju kam lënë pasuri, e nëse do t'ju leja, do t'ndihmoheshit më të, për bërjen e mëkateve. Largohuni prej meje. Kështu e shikon besimtari jetën pas vdekjes. Idha ahabba al-abdu liqa Allah. Robi, nëse e don, e pëlqen takimin me Allahun Azza wa Jall, e habba Allahu liqa'ahu. Allahu e dërë takimin me të. Lahumul bushra, kanë përgëzim. Ska frikë, siguri, ska pikëllim, lumturi. Për çfarë kërkoj njerëzit tjetër gjë në këtë jetë, përveç këtyre? Por shumica e njerëzve kanë gabuar rrugën. Nahnu awliya'ukum. Ne jemi miqtë tuaj, mbrojtësit. Allahu Azza wa Jall fil hayati dunya wa fil akhirah. Dhe të regon se në gjennet kanë vende e shpërblime e mirësi të përgatitur nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Nuzulan min ghafurir rahim. Vend banim i përgatitur nga Allahu subhanahu wa ta'ala, i cili është falës, falëshumë, e mëshirues, i gjithë mëshirëshimi Allahu subhanahu wa ta'ala. Fjalë, ajete, argumente, njeriu kur i dëgjon i tërhiqet zemra fuqishëm në dashurinë Allahu subhanahu wa ta'ala. Lusim Allahu azza wa jall të na bëjë nga ata të cilët kur dëgjojnë fjalën ndjekin më të mirë, wa aqimus salat.